Dikur, kjo zonë quhej bregu I kanalit dhe shtëpitë e para nisën të ndërtoheshin aty rreth 25 vjet më parë. Sot, kjo lagje periferike e Durrësit, e cila shtrihet deri në kufijtë e komunës së Rrashbullit, vjen të jetë krejtësisht e paintegruar në jetën e qytetit. Këtu banojnë mijëra vetë, të cilët janë të detyruar të jetojnë mes një ajri të padurueshëm dhe një kanali I cili është ndërruar në një vatër të nxehtë mjedisore. Qytetarët kërkojnë që taksat t'ia ta paguajnë në bashkinë e Durrësit të transformohen në shërbime dhe investime në mënyrë që këtu të bëhet një jetë më dinjitoze. Siç e shihni, ka shumë beturinë edhe nuk kujdeset asnjë. Thjesht I beton aty dhe kaq. Nuk I vënë dorë njëri. Gjithnjë ka qenë kështu kjo lagje në alarm mjedisor? Gjithmonë. Vetëm thjesht aty aq beton edhe vetëm në herë kur kujtohen vin ti marrin. Po të gjitha I paguajmë neve. Këtu nuk është një qetësim plerat, për shembull, këtu është e sot është pa erë fare. Kur frynë erë të gjithë bash jetojmë me plerat. Këto ndriçime s'ka 5 vjet as ndriçime as gjë hiç. Këtu është uj vjen gjysore në ditë. Gjysore pastaj është si mos më keq jetojmë. Këto taksa për kthehen e shërbime nga bashkia? Që se drejta ne ju falenderojmë ju njëherë që t'jeni si gazetarë që vini interesoj për gjendjen e lagjës tonë, se me thënë drejten, këtu bën vitet të tëra që banojmë, I 25 vite shpakën që banojmë si person këtu, gjendje nuk është reguluar as njëherë. Gjithë të plera këtu, frynë erët, shkojnë për dyrë familje, në proborët familje, një arome qelbur e keqit, vinë njërës nga fshatit, themë sincerisht, edhe ne njemi me emocionalisht shumë keqit. Nuk e di, e ka bërë gjithë të ndërtesës, gjithë të vila, binë shira, ujrat e zeza dalin si, për është katastrofe vërtet. Në probora dalin ujrat e zeza, as kanalizime s'ka, as nuk dimë. Vërtet jetojnë në kushte skandaloze. Është për të vënë durrën në kokë dhe asnjëri s'i interesohet. Kemi pas shumë takime, shumë premtime, sidomos për elektorate kur kanë zgjedhjet kështu, janë shumë të interesuar për punën e votës, është si përfundim asnjë lloj gjëje. Ashtu sikurse pjesa dërmuese e periferive të Durrësit, edhe këtu vijnë të jetë pafund kalvari I gjatë I mosintegrimit. Situata mjedisore tani në stinën e nxehtë bëhet akoma dhe më rënd. Për shkak të insekteve të shumta dhe dekompozimit të plerave nga temperaturat e larta.